Qeveria ka miratuar para pak ditësh një tjetër vendim për privatizim në favor të familjeve banuese të apartamenteve të këmagazinët isha agroeksportit në Nishtula. Para 15 viteve, këto magazinë është të në Banesa, në të cilët u sistemuan 10-10 familje të cilët kishë nërtuar është të tyre brënda territorit të portit të dursit. objektet u vunë administrimi në administrimin e endit komtar të Banesave dhe familje të i paguan që eratë ti institucioni. Ndërkomi njëherë pas të të familje në këto Banesa, që e vërit e nevojshëm një për privatizimin e tyre. Ishte qeveria e kryeministit Berisha në vitin 2010 që vendosoi vendimin për fillimin e procesit të privatizimit. Në fakt, vendimi meti praktikisht pa uzbatuar, pasi shumë pak për i familjeve zjodhën përfitorin për ti. Në basë të vendimit asaj kohë të këshijit e ministrëve, familje që banonin me qëra në të banesa, kishin gjash mu kohë që të lidin kontratën e privatizimit me endin komptar të banesave. Pas këti vendimit të parë, para pak ditësh, ka da një tjetër vendim me të njëti qëllim, por tashme a fati është dy vjetë. Qeveria Kërëministi Trama ka përsaktuar në vendimin e marë se në nuk paracitet për andendin të banesave, për lidin e kontratës brënda fatit 2 vjeqar, nga hyrje në fuqi e këti vendimi, asa i humbete drejta privatizimit. Në këtë mënyrë, pavarësisht sa fati parashikuar nga vendimi më i fundi qeveris është dy vjetë dhe jo më muaj, në përfundim të ti, familje të rëzikojnë të mbasin banesat ku jetojnë aktualisht. Kjo është një formë për të nëzitur të familje që ta përmbyllin sa më shpet proces të privatizimit, nërko që dhe shteti lërgon nga vetja për e mirmajti se këtyre objekteve.